për të parë nga afër gjendjen shëndetësore të qytetarëve, të cilët kanë marrë shërbim dhe vijojnë të marrin shërbim në spitalin e Krujës. Kam folur me mjekët për gjendjen e tyre shëndetësore, situata paraqitet e qetë, pa komplikacione, pra nuk kemi dhe një qytetar që ka një gjendje të komplikuar shëndetësore. Praktikisht nga dita e diel dhe deri më sot rreth 370 qytetar kanë marrë shërbim, janë paraqitur pranë spitalit të Krujës, kanë marrë shërbimin e nevojshëm, janë vizituar, janë konsultuar dhe gjithashtu edhe kanë marrë shërbime pra sipas protokolleve të mjekimit. Aktualisht ditës së sotme janë paraqitur rreth 600 qytetar pasi janë vlerësuar nga mjekët, gjithashtu edhe ata kanë marrë shërbimin dhe janë pra nisur për në shtëpi pasi është vlerësuar që situata shëndetësore nuk ka qenë e rënduar dhe gjithashtu tashmë janë edhe disa pacientë të tjerë të cilët janë duke marrë shërbim pranë shërbimit të urgjencës dhe gjithashtu edhe në disa pavione janë rreth 30 qytetarë aktualisht. Janë edhe adoleshent, edhe fëmijë dhe gjithashtu edhe të rritur për adult. Të gjitha rastet që janë paraqitur me gastroenterit, është duke janë marrë të gjitha mostrat dhe analizat laboratorike, janë marrë ato të ujit, janë marrë gjithashtu edhe ushqimeve, pra janë një seri pistash të cilat janë duke u investiguar. Hetimi epidemiologjik po bëhet në të gjithë aspektet, pra është duke u pyetur, janë duke u pyetur të gjithë qytetarët çfarë kanë konsumuar apo se si paraqitet situata e tyre. Dhe gjithashtu ne do të kemi një rezultat përfundimtar në momentin që do të kemi të rezultatin e analizave mikrobiologjike. Atëherë rezultati i analizave mikrobiologjike ka një afat përfaktuar nga 24 në 72 orë, sepse janë edhe analizat e tjera pra që kanë lidhje me baktere, të cilat duan kohën e tyre për të dalë pra si analiza. Në momentin që ne do të kemi rezultatet e analizave përfundimtare, do të kemi dhe një raport të detajuar që do të ndajmë me ju. Nga ana tjetër, unë garantoj që gjithë sistemi shëndetësor pra këtu në bashkinë e Krujës është në gatishmëri të plotë. Ne kemi marrë masa që në qoftë se do të ketë raste të shtuara, siç po shihet, ka një tren në ulje, por në qoftë se do të ketë raste të shtuara, jo vetëm në spital, por gjithashtu edhe spitali i Durrësit, mund vendoset pra një pavion në gatishmëri për raste.